Çfarë burri është ai që i merr fëmijën e nuk e kthen kryt mas me kqyr ku e nona? Dyshimet tona veç qaty fillun. Është e pamujshme. Edhe na e lam me qaq një herë, okej, anaj kënaj, e ndodhi ajo vrasja, krejt. Të nesrit, u çu mëngjes, kenë edhe dajt këtu, e djali mi, se krejt kem të mbledhun, thërrëm Naimin, si bëjke tele, i bëjke telefoni, po na nalke. Ku shkum në, e, ku, e, me një numër të shoferit tine, u kontaktova, më tha, hajde në Svis. I na nis prej këtu, i na shku në Swiss Diamond, e pam aty shkon me një shofer tine, edhe i thash ku ki telefonin, pse s'po ma çel, s'po ma çel telefonin, tha, ju tha nuk e kam, tha ma ka vjedh hejni. Ama telefoni i bëjke, po ma nalke dikush, se unë qëtu jetoj, unë e di që nalet telefoni. Mas do 2-3 thirrje e nalke. Edhe, i thash, jo marro ka të bën, thash, a i ke thirr, thash, mjekta ata e, i shkon.